Atë kujtohet hera e parë kur je pagu si këngëtar? Po, kisha pas që me përmen atë periudhë. Se atëherë ju më pagu jo mirë, po ju më pagu shumë mirë. Shumë mirë ju më pagu. Tek kur ju më hinë rock'n'roll e kom pa që aty pak zërë për pare, deri sa kemi fillu me Brusoshjada, Absolventjada, mramjet maturës, ka 3 muj në Pallatin e Rinis, aty në Platon, të bo muzikë, qërshur, korri gosht, atëre po. Mirë po, në rast që jemi pagu mirë. Jo hera e parë. Jo, para këti rasti ku fitu pare, po jo me minatorin. Ato s'po kam qep me i për me. Ka qenë i farë gjoka, gjole, edhe ka qenë klubi artistëve. Fatkeqësisht, adin çdo i ri shqiptar nuk i ka lënë me i mbrana klubit artistëve. Kurse arrej kanë qenë ulse 139 ulse. Po ka qenë vend prestigjioz me bo muzikë. Edhe shkoj një mramje unë. Edhe ai ishte shef i estradës të Kosovës. Jar Popović më duket. Edhe u krya e neja, bëshin muzikë sërt aty veç. Edhe po i thëm, më thash, këta njerëz jenë ardhë, po, ti punon veç me shit piva këtu. Këta njerëz ngojnë muzikë të mirë, ose muzikë pa lidhje. Thash, pse nuk vina na, thash edhe qëtë, thash qaj gjolle shet bileta. Jo, bileta din qysh. O, thash bileta, këtu duhet me pagu bilet njeri. Dikur po, atëherë i qushira ja, tjetër, premte shtune, u shqitni, ju që u shqitën bileta, po shqiptarët pikurdës, hajde në vëllon klub të artistëve, ajni të ranu milion klubin, po joni është daje, po kështu e. U mosh aty, u mosh 139 karika, ull edhe plus usht. Nuk më i kemë shërby kamarieri. Nesrit e qatë natet, nesrit atëherë shkova unë më marrë vesh me biletat me i numru. Edhe i numru biletat, ishin do paret mira, dorën zemër, po edhe ishën 3. Qikur i morin gjemë paret ti 60%, unë 40%, që to kështu, po. Edhe, tha, ajni tha ju antarë të estradës? Thash, jo. Tha, instrumente këtu, thash, blena, në Shkope blena. Tha, qysht ajo mësë me konë antarë të estradës, po. Tha, qyshtu qika, tu këthyt mi mur paret për antarësime njere. Edhe u këthym, bili 5 qepa pa udhës me jongër atin. Edhe, që ajo u konën, do më thonën, honorari parë, kështu që me pare, edhe me bilet. Edhe me bilet, edhe, mandej, qelen ullë.